të bëj diçka ndryshe, se jemi mësuar që të bëjmë intervista, unë në fakt të përpiqem për të marrë një person i cili momentalisht është duke u stërvitur, po pres në fakt që ta afrohet dikush, nëse mund ta lajmëroj Gazin. O Gazi, të lutem afrohu pak. Është një mundësi ta afrohesh. Profesor, kampion të gjitha i ke. Sot thjesht kemi ardhur për të bërë një gard rradhës nga eventet e Federatës Shqiptare Sporteve me Kuj, këtu tek shtëpia e kujve në Korçë. Është fat për këtë event dhe për këtë qytet që ka afru këtë mundësi për të marrë qoftë kalorësit e ri, pra brezat fëmijët, tri qoftë dhe të rriturit profesionistë, për të ushtru këtë lloj sporti, kaq të bukur. Gazi, po shikoj fëmijët që po stërvitën, nuk janë fëmijë fakt, janë mosha 16, 17, 18, 19, çfarë po kuptoj. Jo, kemi disa grup moshash në fakt, edhe është thash fal pasionit dhe përkushtimit dhe investimit të familjes Myrtullaj këtu në Korçë, që jep këtë mundësi këtyre fëmijëve që të ushtrohen. Janë disa grup moshash, fillojnë nga mosha 8 e deri në... Më interesojnë të rinjt, Gazi, si është dëshira e të rinjve? A ka dëshirë të rinjt për të mësuar? Nga vitin vit po shohim që ka një përkushtim gjatë më. Dhe interesim, në çdo garë shohim shtohet nga një. Mbështetje institucionale ka? Shpresojmë. Do më të tërtani nuk ka? Shpresojmë. Shpresojmë. Shpresat? Me... shpresojmë. Gradualisht çdo gjë do shkojë në vendin e vet, do marrë formën e vet dhe kjo si gjithë sportet e tjera. Po keni nevojë? Normalisht është sport që ushtrohet me gjëne gjallë dhe gojja i kushtueshëm, po fal pasionit dhe mundësive mundohemi ta zhvillojmë. Faleminderit. Falenderoj.